fjalë. Kur dy partner vendosin të lidhen në martesë, ajo që urojnë për njëri tjetrin dhe atë që urojnë të gjithë për ta është një jetë e lumtur. Por jeta vjen edhe me sfida, me të papritura dhe çifti ndoshta detyrohet të shkojë drejt divorcit, i cili shpeshherë është një zgjidhje për të dy partnerët dhe për fëmijët që mund të jenë nga kjo martesë. Do të bisedojmë veçanërisht se si ndahet pasuria pas një divorci me Adelina Pietra, psikologe, përshëndetje, mirë se keni ardhur, dhe Mardiola Baco, juriste. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Komplekse pjesa e divorcit. Që në momentin e parë që merret vendimi për një divorc, sepse është një proces që kërkon kohë. Nuk është një situatë që zgjidhet brenda ditës. Po. E nisi me psikologën, sepse është fondi social, paksa përpara se të shkojmë tek juristja që pastaj do të jetë prezente derisa të zgjidhet martesa dhe të bëhet edhe ndarja e të mirave materiale. Okej, ashtu siç e thatë edhe ju, është një proces që kërkon kohë. Kërkon kohë jo vetëm procedurale në gjykata, por edhe kohë psikologjike para përgatitore. Ajo çfarë shikohet më së shumti është që çiftet kur vendosin të ndahen në atë impulsin e inatit, nervit apo çfarëdo që ka ndodhur, marrin këtë lloj vendimi, gjë që unë nuk do e sugjeroja. Pra duhet një para përgatitje për të kuptuar dhe për të përgatitur veten dhe familjen drejt këtij procesi. Që përfshihet para tek gjendja psikologjike dhe emocionale e secilit antar, pastaj për të kaluar edhe te të mirat materiale më pas. Nëse ky vendim është i menjëhershëm dhe është impulsiv. Atëherë ti lën pas ose harron gjëra shumë të rëndësishme që duhen marrë në konsiderat, thjesht për shkuar drejt këtij procesi dhe këto të vinë bumerang pastaj kujtohesh që këto si jam në zgjidhje, doja vetëm të ndahesha, por ama kam harruar një pjesë shumë të rëndësishme. Që është dhe pasuria sigurisht, por është edhe mirëqenia e fëmijëve, e vetës, e secilit antar. Megjithatë, kjo është një procedurë që kërkon një kohë të caktuar që të jep mundësinë edhe të kthimit mbrapa të këtij vendimi apo jo. Po, a kemi raste dhe situata të tilla apo jo? Po, raste të tilla ka, po këtu hyn shumë edhe ana psikologjike, ndihmë sa një psikologu, sidomos për çifte të cilët janë të arsimuar apo kanë një nivel jetese më të lartë se mesatarja e popullsisë dhe këta çifte zgjedhin edhe ndërmjetësimin si proces ligjor, e cili është një prandaj që edhe ndërmjetësim është paraprakisht jo ligjore, në sensin që nuk bëhet de facto, nuk bëhet de jure, po është de facto. Dhe në këtë moment, çifti ka mundësi, dhe raste që ka ndodhur, të cilat tërhiqen pas dhe i kthehen sërish normalitetit të tyre familjar. Po këtu luan rol shumë të rëndësishëm psikologu. Do të thënë është një zinxhir, po janë çifte të cilët duhet ta ripërsërisin, të cilët kanë një standard jetese, mirëqenie dhe anë psikologjike goxha të fortë të marrë nga masa. Kryesisht këta janë çiftet që japin një mundësi njëri tjetrit edhe familjes së tyre për të rikthyer. Këto janë, pra nga puna juaj e përditshme, çfarë konstatoni? Janë për ata që dinë të bëjnë një hap mbrapa. Janë me fat çiftet që para se të marrë një vendim divorci konkret, të bëjnë konsult me një psikolog, për të kuptuar realisht se çfarë po ndodh në marrëdhënien e tyre, për të parë dhe hulumtuar nëse ka ndonjë pikë për të përmirësuar, dhe pastaj nëse ka dëshirë nga secili partner për ta përmirësuar këtë gjë. Dhe vetëm në rastet kur është e pamundur e gjithë kjo, atëherë sugjerohet që është më mira divorci. Por në shumë raste të cilat kanë trokitur përpara, është shmangur divorci. Pasi kanë parë që problematikat mund të jenë individuale, pra njëri partner ka pasur trauma ose ka pasur një marrëdhënie jo qëndrueshme tek familja biologjike e tij dhe ka sjell ato role në marrëdhënien e re dhe kur në seanca kuptohet kjo gjë dhe dëshirojnë ta ndryshojnë pikërisht këtë pikë. Atëherë, kjo marrëdhënie shpëtohet dhe nuk kalon në divorc. Është rritur numri i çifteve që kërkojnë të bëjnë terapi? Patjetër. Para se të marrin vendim divorci. Pikërisht, pikërisht. Po, është rritur ndjeshëm. Gjithmonë atëherë ka vlerë. Po, ka dhe çifte që vinë janë në proces divorci dhe vinë atë moment. Po këto që vinë përpara është rritur numri dhe më vjen shumë mirë. Nuk ka ndarje statusi cilët zgjedhin të vinë, në realitet vinë edhe nga zona shumë thella të Shqipërisë.
për ta kërkuar këtë lloj ndihme, për të kuptuar veten. Dhe jam shumë e lumtur që e bëjnë. E bëjnë kryesisht, më së shumti kanë ardhur çifte që s'kan pasur edhe fëmijë, që e kanë marrë këtë hap. Gëzohen për ta, por edhe ato që kanë fëmijë në familjen e tyre dhe kujdesen për veten, por edhe për fëmijët, për se si t'ia sjellin këtë lajm, se si t'i përgatisin fëmijët për këtë proces, është gjë shumë fantastike dhe më vjen mirë që kanë filluar ta bëjnë, dhe e bëjnë. Sigurisht që kjo është një gjë e jashtëzakonshme, kështu duhet të funksiononte prej kohësh, po sa mirë që ka filluar të funksionojë vitet e fundit në këtë mënyrë, që çiftet të duan të japin një mundësi njëri tjetrit dhe familjes së tyre për t'u afruar sërish, për të kuptuar më mirë se çfarë po ndodh me marrëdhënien e tyre, por edhe për t'ja prezantuar këtë situatë të re fëmijës, është shumë e rëndësishme të gjenden fjalët e duhura që fëmijës t'i thuhet se mami dhe babi nuk do t'jenë më bashkë, por ata do të mbeten gjithmonë prindrit e ati fëmijë do të kujdesen gjithmonë njësoj. Krahas njëra panoramë është që po rritet numri i çifteve që kërkojnë këshillim psikologjik, nga ana tjetër, po rritet dhe numri i divorceve. Shumë, është bërë shumë problematike, sepse këtu kuptojmë shturjen e rendit familjar. Ashtu. Dhe në momentin që rendi familjar devion nga aji aktual, statusi i martuar në të divorcuar, problematikat, si që thamë, janë shumë të mëdha dhe zakonisht bien mbi çiftet të cilët kanë fëmijë. Cilat janë shkaktarët kryesor që renditen në gjykata për divorcin? Shkaktarët kryesor është shkaktarët ekonomik po. Dhe paralel me ekonomikun tradhtit bashkëshortore. Masa është shumë e madhe dhe këto kur them ecin paralel, ecin domethënë në një ritëm janë të pa imagjinueshëm për vendin ton, për numrin e popullsisë që ne kemi. Sepse numri jonë i popullsisë nuk do ta toleronte me një logjik të pastër, nuk do ta toleronte këto divorce për këto shkaqe, domethënë kaq dhe janë shkaqe madhore, se të marrësh anën ekonomike apo edhe tradhtia bashkëshortore do të thotë që ti nuk ke një stabilitet social në popullin tënd. Kështu që bie dhe më thua që ecin paralel edhe shkaqet ekonomike dhe shkaqet tradhtia bashkëshortore. Ecin në një tangent paralele. Dhe jemi përballë faktit që një çift po divorcohet. Si bëhet ndarja e pasurisë? Po. Ndarja e pasurisë. Çfarë parashikon ligji dhe çfarë ndodh në të përditshme, në atë që ju e hasni? Po. Në rastet konkrete? E mira është që përpara se të ndahet pasuria, edhe përpara se të divorcohet çifti, më thënë, kodi jon e parashikon një kontratë paramartesore, e cila parashikon në vetveten e saj, si ligj, si akt normativ, pasurit që gjithkush nga çifti ka vendosur para kësaj marrëdhënie, qoftë marrëdhënie bashkëjetuese, quhet marrëdhënia në bashkësi apo qoftë edhe martesa ligjore, të cilat janë secila, domethënë në depozitën e saj, ashtu si anë monetare, po ashtu edhe si asete, apo si pasurit të paluajtshme. Këto pastaj, në rast se do ketë nga kjo bashkjetesa, apo kjo marrëdhënie martesore, do ketë të ardhura, do gjenerojnë të ardhura, pas martese, ngjelen të pacënueshme, dhe kontrata i parashikon të gjitha këto pika, dhe pas kësaj, këto të dyja, do me thënë, burimet të dy partnerve të cilët mund të sjellin, do gjenerojnë se cili pjesë të aneksuar në rast se do ndodhi ndarja e pasurisë. Pra po thua që është e këshillueshme që të bëhet një kontrat paramartesore. E cila realisht? Nuk është fyese, sepse bëhet, kam dëgjuar, bëhet, ndodh, por kam dëgjuar shumë njerëz. Pra po kthehet në diçka të zakonshme apo jo? Unë mendoj që në Shqipëri jemi në raste të rrallave. Ajo është e domosdoshme. Nuk duhet të jetë as e zakonshme, as privilegj për dikë apo jo privilegj për dikë tjetër, as fyese, sepse kam dëgjuar raste të tipit që mua më fyen bashkëshorti në rast se do më bënte një kontratë paramartesore. Ajo është një respekt edhe një detyrim që gjithkush duhet ta ketë për veten.
sepse, ok, dy shpirtra bashkohen, dy trupa lidhen, dy jetë ndërthuren, por asnjëherë nuk e di në jetë se çfarë do të sjelli, dhe të mos arrish në konflikte më të mëdha, në debate më të mëdha, edhe pastaj vazhdon një zinxhir i gjatë ligjor, të cilin gjithë se kush ka vështirë që t'i japë një drejtim. Janë personat të cilët kanë, apo gëzojnë asete materiale ata që e kërkojnë kryesisht të bëjnë këtë kontratë paramartesore? Janë persona që gëzojnë goxha asete të mëdha materiale, si të pasurive të paluajtshme, pasurive të luajtshme, vlera bankare. Janë persona të cilët, sincerisht kesh më vjen që ta them, po gjithkush edhe ai person që ka thjesht një pasuri të paluajtshme, qoftë edhe një apartament të vogël, duhet ta bëj këtë gjë. Më thënë, kjo është të kesh respekt për veten. Kjo edhe në varsit të situatave, edhe asaj qka është kryuar e shkaktuar në gjukata, dhe ju keni parë rastet edhe jepni këtë këshil profesionale për të gjitha ta që vendosin të hedhin këtë hap të rëndësishëm në jetën e tyre, le të bëjnë një kontrat paramartesore. Mendoj që është shumë, është një obligim personal që njeriu duhet ta ketë për veten e vet, sepse me këtë rast mbron, prandaj dhe doja të ndërprisja, të më falësh. Të lutem. Po, dhe dua të shpjegoj që ka pasuri të paluajtshme, të cilat janë të trashëguara. Dhe këto bëhen një kalvar i gjatë debatesh dhe gjyqesh dhe seancash të pambarimta nëpër dyert e gjykatave shqiptare, sepse personat nuk kanë ditur ta mbrojnë pasurinë e tyre, të dhuruar apo të trashëguar. Dhe kështu që ngrihen pretendentë të tjerë, të cilët kanë ardhur 10, 15 vjet, 20 vjet më pas, dhe kujtohen që papandehur mund të zhvasin edhe gjakun e atyre që kanë qenë paraardhësit e tu. Prandaj them që në të gjithë botën kontrata paramartesore funksionon më së miri, në Shqipëri funksionon jo domosdoshmërisht, por funksionon, dhe përderisa ligji jon e ka të parashikuar, është një detyrim ndaj vetes. Çfarë ngarkese psikologjike shoqëron momentin e realizimit e bërjes e një kontrate paramartesore? Si rregull asgjë, si rregull është respekt për veten. Patjetër, si rregull, por në të vërtetë, si pjesë e kulturës që ne kemi dhe besimit që duam t'i tregojmë partnerit në këtë rast. Okej, po flasim për Shqipërinë që kontrata paramartesore shërben për atë persona që gjatë kanë ngritur biznese në jetën e tyre dhe kanë një farë kapitali. Por shumica e popullsisë e nisin në zero. Mardiola tha edhe në qofë se keni një apartament të vogël, për do qofë ta i, nga martesa e tutje, çdo gjë që ndërtohet, datë 50-50, apo jo? Jo, domosdoshmërisht, por varet si pas të ardhurave që ka pasur. Për ta kuptuar këtë. Sepse personi tjetër mund të ketë pasur. Këtu duhet dalë, po, jo. Jo, 50-50, ajo ndajet. Pas martesë, u martuam, filluam ngrejmë biznese. Në rast se ti një çift duhet jetë, është 0-0, atëre merren në bazë të ardhurave të gjithë secilit, që kush ka vendosur më shumë apo kush ka vendosur më pas. Kjo është e padrejtë. Jo, nuk është e padrejtë, por këtu vlerësohet, këtu ka diskutim, jo sepse për shembull mashkulli mund të sjellë më tepër se ka dhe femra që mund të sjellin më tepër në familje sesa bashkëshorti. Jo, pavarësisht se ne jemi tre gra këtu, asnjëra nuk ka mendësoj që ishte burri apo gruaja. Jo, absolutisht. Pra njëri nga partnerët jemi për barazit. Mund të jetë ajo që sjell të ardhurat, mund të jetë edhe femra që sjell të ardhurat më të mëdha, por ajo, apo mund t'jetë dhe femra që s'ka fare të ardhura sepse punon edhe rrit fëmijët në shtëpi, është një shtëpiake, po dhe kjo femër vlerësohet dhe gjykata e merr parasysh, ligji e merr parasysh vlerësimin e saj me punë ditore, shpërblimin e saj si një... Sa është shpërblimi ditor në varet rasta? Në bazë të ardhurave të bashkëshortit dhe të nivelit standardit jetësor. Në qoftë se bashkëshorti ka një pagesë mujore që është rreth 60.000 lekë, 600.000 lekë të vjetra. Kjo përpjestohet sa vlerësohet puna e gruas në shtëpi, që ka qenë e zonja e shtëpisë, është kujdesur për shtëpinë, është kujdesur për fëmijët, është kujdesur për bashkëshortit. Ajo do marrë 1/3 me rast edhe për prindrit e bashkëshortit. Ajo merr 1/3. 1/3. Dhe 2/3 i takon bashkëshortit dhe bashkëshorti automatikisht është edhe ai që do t'ia kaloj fëmijëve. Sepse e drejta e fëmijëve nuk humbet asnjëherë. Edhe të pas lindurit,
të cilët nuk kanë lindur akoma, janë të, do me, kanë të drejtën e tyre në një pasuri të babait të tyre. Pra thënë thjesht, për ata që kanë pasuri për para martesës dhe bëjnë kontratën para martesore, çfarë ka qënë për para martesës? Çka qënë e imja, mbetet e imja. Çka qënë e jotja, mbetet e jotja. Çfarë ndërtohet pas martesës, këtu fillojnë situatat dhe ndoshta problemet e mëdha, sepse gjithmonë njëri nga partnerët do të kërkojë më tepër, apo jo? Ekziston mundësia, po. Dhe gjithmonë njëri nga partnerët punon më tepër, jashtë për siguruar të ardhurat, por ama nuk neglizhohet partneri tjetër, i cili ka sakrifikuar mbase kohën dhe jetën e tij për të mirëmbajtur brenda shtëpisë të gjitha kushtet, që të lejoj ty si partner të zhvillohesh së jashtëmi. Dhe për këtë po flas, sepse të tilla raste kam pasur në klinik. Femra që gjatë gjithë jetës kanë mbështetur, motivuar partnerin e tyre mashkull për të ngritur biznese dhe e kanë arritur këtë gjë. Dhe pastaj ka ardhur një moment tjetër në jetë ku është kërkuar divorci dhe pikërisht ky partner, duke pretenduar që ti s'ke punuar kurrë dhe lënë më njan pikërisht kjo mirëmbajtje familjare që është punë gjithsesi, e kanë zjerur jashtë pas një lloj prone, pas një lloj të ardhure, pikërisht se nuk ke punuar. E drejtë është kjo? Jo, absolutisht nuk është e drejtë. Çfarë hilesh bëhen zakonisht? Të flas me fjalë të thjeshta. Po, nuk deklarojnë. Nuk deklarojnë pasuritë e tyre. Ishin në emër të tjerëve. Të tjerëve, absolutisht. Të ardhurat mujore, taksat, detyrimet. Po kur e bëjnë këtë gjë? Bëjnë në kohën kur ka filluar procesi divorcit? Para se të fillojë procesi. Para se të fillojë procesi divorcit. Përgatiten, bëjnë akte dhurimi, sidomos pronësitë e paluajtshme i kalojnë me akte dhurimi, të cilat janë të patjetërsueshme. Po. Dhe këtu pastaj është ajo hileja, mirëpo ne kemi pas në shtetin ton kemi raste, në gjykatat shqiptare kanë raste që janë shumë të drejta. Nuk për mos ta thën atë pjesën tjetër, ne e dim si funksionon drejtësia shqiptare, ne e dim problematikat e vendit ton. Mirë po, ka raste që kanë qenë shumë të drejta dhe këtu pikërisht këtu nga drejtësia e momentit ka lindur një konflikt edhe më i madh, të cilat vijojnë pastaj edhe është nuk është mirë ta ripërmendim dhe ta ripërmendim, po kanë degraduar deri në konflikte të mëdha, deri në fatalitete. Dhe një nga motivet përse gruaja në Shqipëri dhunohet dhe vrihet dhe poshtrohet dhe shumë pak flasin ose kujtohemi vetëm kur duhet të ngjitemi një tragjedi e madhe, janë vetëm sepse bashkëshortët e tyre nuk duan të paguajnë detyrimet për sa u takon atyra. Atyre, por edhe fëmijëve, po do të shkojmë edhe tek kjo pikë. Zakonisht e kanë me gruan më shumë se sa me fëmijët, dhe fëmijët janë të penalizuarit e këti fakti. Njohim që nuk paguajnë atë detyrimin që është edhe kundrejt fëmijëve, sepse vijojnë jetën e tyre, ndoshta me një partnere të re, ndoshta jashtë Shqipërisë, e kështu me radhë, sepse njëra situatë nuk i gjanë tjetërës, por rezultati final shpeshherë është i njëjti, që nuk marrin më përsi për të paguajnë detyrimin që u takon për fëmijët. Flasim për familje që kanë pasuri për të ndarë, po ato çiftet dhe familjet që ndahen për shkak të varfërisë, si e ndajnë e çfarë ndajnë me njëri tjetrin? Detyrimi njërit prind ndaj fëmijëve dhe familjes tjetër është sido që të jetë detyrimi mujor, kontributi ndaj fëmijëve. Ndaj fëmijëve, është e vërtet që ngatrojnë, po ja jap gruas të dhe kush e di si argjon ajo, nuk ka rëndësi. Ti ke një kontribut për dhënë për fëmijëve në bazë të rrogës që ti merr, në bazë të ardhurave që ti merr dhe kjo gjithsesi duhet të ndarë. A bëhet? Rall bëhet. A prapë edhe në këtë rast gënjejnë që nuk e marr këtë rrogë, e ulin rrogën. Ose jam i papun, ose jam e deklarojnë veten të papun, punojnë të zezë, po punojnë të zezë, patjetër që po, por në bazë të tilla raste, mendoj që jap se vlen të ndarësh, sepse mua më tregon që një prind totalisht i papërgjeshëm, një person totalisht i papërgjeshëm, je aq individualist sa edhe fëmin tënde e dërgon deri në atë zero, sa ti sajon gjithë gënjeshtra për të mos e dhënë këtë lloj kontributi që e ke detyrim si të jesh në partneritet, si të jesh i ndar nga ky partneritet marrëdhënie. Sigurisht që femrat shqiptare vuajnë,
pasi fëmijët në shumicën e rasteve jepet nënës, vetëm në rastet të rralla kur nëna ka probleme të theksuar shëndetit mendor ose është e papërgjeshme ose braktisë neglizhon fëmijën e saj, raste që jepet babait pastaj fëmijës, por në shumicën e rasteve jepet nënës. Po ajo që fam kam vënë re dhe më vjen keq, dhe mund të jetë edhe si një thirrje për gratë shqiptare. Nuk duhet ta neglizhojnë veten e tyre gjatë jetës. Pra, un pretendoj dhe pres të rritën dato profesionalisht, t'japin vetes një profesion në mënyrë që mos të vinë një pikë ku mbeten totalisht pasgjë. Asta afta të punojnë dhe asta afta të mirë mbajnë veten dhe familjen e tyre. Është diçka të mbështesësh partnerin, po është diçka shumë shumë të mbështesësh veten tënde dhe rritjen tënde. Ky është shembulli më i mirë që mund t'i japësh fëmijës tënd, sa e fort, sa e aft, sa e zonja je. Vetëm kjo. Kur ti tregon që unë ja dal, mund t'ja dal, po përpiqem t'ja dal si grua, si punëtore, kam një punë, kam një profesion, kam diçka që e sjell në shtëpi, përveç punëve të shtëpisë, nuk është diçka punëve të shtëpisë. Është e rëndësishme e bëjmë, quhet e papaguar në Shqipëri, pra mirëritja e fëmijëve dhe punët e shtëpisë janë nuk konsiderohen fare, të pavlerësuara. Në gjithë botën të paguar në këtë lloj punësh. Njerëzit në botë marrin rrok shqiptare që kanë shkuar në botë. Pikërisht për këto punë marrin në rrok dhe mbajnë familjen e tyre atje. Është e vërtetë. Dhe këtu nuk vlerësohet fare, është diçka që duhet ta bësh. Unë nuk mbaj mend në kontratën time të martesës të kem pasur të shkruar. Unë e kam për detyrë të bëj 1 2 3 10 gjëra që janë të familjes. Dhe mos të konsiderohen, mos paguhen. Nuk po pretendoj të paguhet brenda shtëpisë, po të quhet punë. Pikërisht, sepse në një moment të caktuar të jetës që mund të jetë divorci, në këtë rast exact. Duhet një avokat i mirë që të arritë të marrë të gjitha të mirat materiale të cilat, tretën, po, një të marrë një të tretën bashkëshortit, jo më tepër se kaq për gjithë kontributin dhe për gjithë përkushtimin që kjo grua ka patur gjatë jetës gjatë familjes, në familje. Çfarë ndajnë dhe si ndajnë familjet shqiptare? Kanë pak pasuri. Po. Pra, ndahen edhe orenditë e shtëpisë? Po, ndahen edhe orenditë e shtëpisë. Pra, shkojmë deri tek servisi i lukëve dhe pirunëve? Familje të cilat apartamentet e tyre ose vendin e banimit tyre kanë me shera, patjetër që ato pak mobilje që kanë krijuar apo pak pasuri të vogël që kanë krijuar, qoftë dhe bijuteri, gjëra fillojnë edhe ka raste që i kërkojnë. Nuk është e çuditshme sepse kjo duhet të ekzistojë. Si kërkon bashkëshorti varse nëse ja ka bler zonjës? Po, ka pas raste ka kërkuar edhe kostumin që të kanë bler për dasmën e X-it. Që kanë qenë gjëra që të lënë edhe pa fjalë, po mendoj që janë vinë nga egoizmi dhe nga niveli. Ka njerëz që ka. Fatkeqësisht ka. E mira, unë prandaj i mëshoj fjalës kontrat paramartesore dhe i mëshoj edhe pjesës sociale, ndihmës sociale shqiptare, e cila duhet të marrë parasysh që në rast se do vazhdoj akoma me këto lloj pagesash, kontributesh, ndihmë ekonomike të familjeve në nevojë qofshin, apo dhe grave sepse gruaja e divorcuar ka një status tjetër, atëhere do kuptojmë që rendi social shqiptar do vit drejt degradimit. Sepse këta njerëz, këto femra, të cilat i kanë përkushtuar jetën familjes, i kanë rritur këta fëmijë, thjesht kanë larë dhe kanë shplarë, e thonë zhargonin e përditshëm, çfarë do bëjnë me jetën e tyre? Në një moshë të caktuar 40-45 vjeç kur këtyre femrave u bën divorci. Është vështirë të nisësh një karrierë të caktuar gati gati e pamundur, gati gati e pamundur. Janë sporadike raste të cilat ja dalin, të cilat kanë vullnet për të rinisur jetën nga e para, për të profesionalizuar, dikush një familjar i ndihmon, i huazon një shumë parash dhe ato bëjnë një kurs, apo bëjnë diçka, mirë po janë dhe raste të pamundura nga zonat rurale, të cilat ato vazhdojnë, mbeten, sklave të mjerimit, të rritjes së fëmijëve, dhe degradimit social. Po, edhe të rrethanave të pakëndshme me të cilat do të përballen edhe pas kësaj drame në jetën e tyre. Çfarë parashikon ligji për kryesisht baballarët, partnerët, të cilët nuk e paguajnë detyrimin për fëmijët e tyre pas divorcit? Zakonisht në Shqipëri është qesharake fakti që ata e dinë shumë mirë sepse avokati kur
bën procesin e ndarjes u a thot, sepse pyesin, janë njerëz, nuk e di, po shqiptarët kanë tendenca, babalarët shqiptar, flas për procesin gjyqësor në këtë rast, për aktin e zgjidhjeve të martesës. Për, nuk jemi marrë përgjegjësi për këtë gjë, se nuk dua që të keq interpretohet. Problematike po, janë ashtu zgjuar sa fillojnë qoftë edhe njeriu i cili nuk ka arsimimin e duhur, dhe ai pyet, çfarë të drejtash dhe detyrimesh kam dhe se si mund t'i shlyej këto kur unë nuk punoj. Po. Dhe mund të marr një kredi, prandaj dhe i javë pikën mbi kësaj, dhe avokati i sqaron që nuk lejohet marrja e kredis për këtë shkak dhe nuk mundesh do t'a paguash me këste, sepse ty këstin mujor ta ka vendosur gjykata. Po. Kështu që duhet të punoj edhe ta zgjidhi. Ka raste shumë, madje janë shumë raste të cilat nuk i zgjidhin këto dhe nuk i japin këto detyrimet e tyre dhe automatikisht ngrihet një kundër padi tjetër dhe përfundojnë gjykatave dhe këtu prandaj dhe vazhdoj dhe theksoj kalvari vuajtjeve të këtyre grave, të këtyre fëmijëve edhe të këtyre burave, sepse nuk e kuptojnë që është edhe një vuajtje për veten e tyre, vazhdon sërish. Mirë po gjykata dhe ligji parashikon vetëm 6 mujorshin e fundit të cilët ti ke papaguar, pra pambetje vetëm atë do paguash në momentin që e rinis. Pra, ke 3 vjet, 3 vite, 4 vite, po, nuk, jo, absolut, paguash vetëm 6 mujorshin. Vetëm 6 muajt e fund nuk quen ato jo, të më hershme, sepse ai justifikon ekonomike që po, është përballur e vetme, nëna, për të rritur fëmijën me shpresën e madhe që familia e vet e ka mbështetur dhe ajo ka patur një mundësi për të gjetur një punë që në qoftë se del për herë të parë në punë, sigurisht që pagesa do të jenë kryesisht për të mbijetuar dhe për asgjë më tepër. Kodi familjes fatkeqësisht vetëm këtë parashikon, kjo vjen edhe nga standardi jonë jetësor. Kodi ka qenë i mirë menduar, në momentin që ti s'ke pasur 3 vjet të paguash, ose ke qenë ka babalar të cilët kanë qenë të burgosur, ose të hospitalizuar diku, ai ka të paktën të drejtën dhe detyrimin ndaj fëmijëve të tij që 6 mujorshin e fundit ta paguaj, pra pambetje. E tham që në kryet herës është një temë shumë komplekse, por ndërreshtash edhe statistikash do doja që të jepnim edhe një mesazh pikërisht për këtë po e quaj problematik që po kthehet në shoqërinë shqiptare, siç është divorci, edhe pse nga njëra anë duhet shihet edhe si një zgjidhje. Në qoftë se nuk ka mbetur asnjë gjë tjetër dhe në qoftë se të qëndruarit bashk është e rrezikshme edhe për jetën, apo edhe problematike, për gjendjen e tyre emocionale dhe psikologjike. Faleminderit shumë që u ndalët sot në Vilën 24. Faleminderit juve.